Programi i emocioneve të mëdha Big Brother VIP Albania 5. Wow. Pritet të nisë së shpejti dhe ju do të keni mundësi që të ndiqni live dhe ekskluzivisht 24 orë vetëm në Digital me dy kanale të dedikuara. Abononi tani duke nisur nga 3500 lek dhe përfitoni falas me çdo abonim të ri premium 12 mujor, pra Big Brotherin në televizorët tuaj. Nëse bëni abonimin vjetor, Big Brotheri vjen falas me dy kanale. Pritet të nisë së shpejti. Kur do nis, kush do futet, kush do dali pari nga shtëpia. Përfitoni. E, mirë. Kështu Heidi, po me që jemi e përmendëm Big Brotherin. Mm Ko kemi pak, po si është para se të futesh? Këto kjo java e po themi se unë se di është këtë javë Para se të futesh. Po, këto javët e fundit domethënë, këto ditët e fundit. Presupozohet të jenë njerëz që e kanë eksperiencë të parë se unë E kishe patur po. E kisha patur, kështu që isha e ndërgjegjshme. E po. E stërvitur, e ndërgjegjshme, nuk isha tralala. Por java e parë është plot emocione, ndihesh i fortë, doja dal unë, vetbesimi në maksimum. Pastaj e shikon çfarë është. Pastaj thua jo një minutë. Po, e vërtet. Po mirë, të paktën nuk të qëlloi. Emocione të bukura. Nëse po na dëgjon dikush që e din që do të hyjë në shtëpi, emocione të bukura. Qeshni shumë, merreni lehtshëm, jeta është e bukur. Është, është një lojë. Vërtet, jeta është vërtet e bukur. Ndërkohë kemi edhe një quiz muzikor që na e bën jetën edhe më të bukur. Nëse e gjeni se cila është kënga dhe kush e këndon, keni për të fituar një dhuratë. Klipi është ky. Super e thjeshtë. Kaq kisha unë. Oh, bo, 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 bo. Okej. Okej. Është Dëgjove çfarë tha? Nëse Po. është super e thjeshta, mund ta thuash. Është ajo. E ke Jo, parasysh ajo? është. Aus. E dëgjojmë edhe një herë, e dëgjojmë edhe një herë. Mm. Kjo mund të jetë disa, se ato ngjajnë me njëra tjetrën. Mua më bëri të mendoj për ATB 9 PM Till I Come. Nuk ja di titullin. Po s'është ajo, s'është ajo, e di që s'është ajo, po i tingëllon si ajo, e di. Prandaj e thash, se po të ishte ajo, s'kisha për ta thënë, po. Ke parasysh ATB-n? Po, e kam parasysh. Nëse. Na na na. Po s'mund ta themi ne, Jo, duhet ta s'mund ta gjejmë themi. apo jo? Po mund ta këndojmë, s'na kanë thënë gjë, nuk thotë gjë këtu, mos e thoni. E, po nuk këndohet, është kështu. E pra, e. Shumë mirë. Është për juve tani në 069 442 8873 nëse mund ta gjeni. Ndërkohë ne do të kthehemi mbas pak, ka një ndërprerje shumë të shkurtër publicitare dhe pastaj një bashkëbanore e Heidit në shtëpinë e Big Brother do të vinë në studio. Gjejeni se kush mund të jetë. Gjejeni juve fitoni një kupon. 50 euro.